Qeveria miraton paketën e solidaritetit dhe shpërblimet e fund vitit. Të gjithë pensionistët do të marrin 3.000 lekë të rinj shpërblim për festa, ndërsa 2.000 lekë për personat me aftësit kufizuar dhe ndime ekonomike. Fondi total që qeveria ka vendosur të vënë në dispozicion për shpërblimin e fund vitit për logaritet në vlerën 2 miliard 253 milion lekë. Kjo paket solidariteti konfirmon dhe njëherë vëmendjen dhe përkujdesin e qeverisë për ata të cilët kanë më shumë nevojë për kujdes dhe mbështetje në këtë prag festash. Për herë të parë këtë vit, pjesa e shpërblimeve për festat e fund vitit do të jenë ushtarakët dhe forcat e ndërhyrjes së policisë së shtetit, të cilët mundësuan përballimin e situatës së përmbytjeve në fillim të dhjetorit. Me vendimin e sotëm, fondi prej 63 milion e 300 mijë lekë do të shpërndahet në shenjë mirënjohjeje për të gjithë ata efektiv të forcave të armatosura dhe efektiv strukturave të policisë shtetit që u përfshin në operacionin e jashtëzakonshëm përmes cilit përballuam një emergjencë të rrezikshme dhe në veçanti për ata efektiv që ishin në vijën e parë të shpëtimit të jetëve. Ky shpërblim sot është vetëm fillimi i paketës rritjes trajtimit financiar të nisur në mars të këtij viti nga qeveria jonë, e që do të vazhdoj po ashtu me një tjetër rishikim të rëndësishëm për vitin 2019 vetëm për pagat e ushtarakëve shqiptarë. Data e fillimit të shpërndarjes së shpërblimeve nuk është përcaktuar ende.